Një mëngjes, ne pas emisionit kemi nisur për në jug. Edhe në fakt është periudha më e bukur për të qenë këtu, sepse është super qetësi, nuk ka njerëz, nuk ka muzikë lart. Aq më tepër zona që ne vim gjithmonë, që është kjo pista e Livadit, është edhe më qetë se zonat e tjera. Por këtë herë kemi edhe një risi, sepse kemi ardhur pa djalin, ne kemi lënë te mami im. Tashinti po e vuan shumë këtë fakt. E vua një qik. Unë më pak, se të temi kam bërë një gjumë të qetë pa u zgjuar as njerë natën. Do, me të flenë dhe i natë. Por nuk ishte ky qëllimi i videos. Faleminderit shumë për çdo mesazh. Faleminderit për mbështetjen që nuk ma kurseni asnjëherë. Edhe jam shumë e lumtur që ju kam. Shihemi episodin tjetër. Pa u zgjuar as njerë natën. Do, me të flenë dhe i natë. Por nuk ishte ky qëllimi i videos. Faleminderit shumë për çdo mesazh. Faleminderit për mbështetjen që nuk ma kurseni asnjëherë. Edhe jam shumë e lumtur që ju kam. Shihemi episodin tjetër.